Forcat e Kievit kontrollojnë një territor prej 1000 metra shkatror në Rusi, teksa vjojnë inkursionin më të madh ndër kufitar në 2 vite e gjysmë më luftë. Kështu pretendon kreu i forcave të armatosura të Ukrainës Oleksandr Sirski, sipas të cilit ofensiva në rajonin e Kursk po vazhdon 7 ditë pas nisjes. Sirenat e alarmit për sulme ajrore u dëgjua në orët e para të së martës, teksa u paralajmërua për rrezikun e sulmeve me dronë. Gjatë ofensivës sonë në rajonin e Kursk, kemi arritur të marim në kontrol 1000 km katror territor. Njësi tona po vazhdojnë të përmbushin detyrat e caktuara. Praktikisht ka betejë për gjatë të gjithë frontit. Situata është nën kontrolin tonë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha në një mesazh gjatë mbrëmjes se Rusia e kishte çuar luftën tek të tjerët dhe tani ajo po i kthej mbrapsht në shtëpi. Është plotësisht e justifikuar të shkatrosh terroristët rus kudo që ndodhen dhe nga kundërmarrin sulmet. Ne mendojmë se kjo do të na afrojë më shumë tek paqja. Rusia duhet detyruar të pranojë paqen, veçanërisht nëse Putin është kaq i vendosur të luftojë. Por presidenti rus Vladimir Putin e cilësoi ofensivën si një provokim madhor dhe urdhëroi forcat ruse të dëbojnë armikun nga territori i vet. Mbi 120.000 persona janë evakuar nga rajoni i Kurskut e 59.000 të tjerë janë urdhëruar të bëjnë të njëjtën gjë. Evakuime ka pasur edhe në rajonin e afër të Belgorod. Sipas guvernatorit të Kursk, 28 fshatra në zonë kanë rënë në duart e forcave të Kievit, 12 civil janë vrarë dhe situata mbetet e vështirë. Inkursioni pa precedent i trupave të Kievit nisi të martën, me përfshirjen e mira ushtarve që, siç thuhet, kanë avancuar 30 km në brendësi të Rusisë.